Brett Larsson. Çfarë është kjo për ty? Gjem e shtrejt. Si e ta? Ne nuk mund pretendojmë që të kemi një turizëm elitar, siç kanë vendet e zhvilluara, për shembull Italia, Franca etj. Por një turizëm familjar, sidomos agroturizëm, duke pasur bujqi të zhvilluar me produkte të zonës. Kam pasur fatin se mirin e kam kaluar në këtë zonë dhe sidomos në Sema. Si janë muzikarët? Muzikarët janë njerëz shumë të mirë, janë njerëz shumë të urtë, janë shumë punëtorë. Ka një gjë fantastike Apollonia, që ka dhe peizazhin, sheh dhe detin, dhe fushën, dhe qytetin e Fierit, dhe Semanin. Jemi duke menduar që të përgatisim dhe dosjen, që ashtu si kurse Butrinti dhe Apollonia meriton të hyjnë në pasurit botërore të UNESCO-s.